Jam zgjidh, zemra, janë ik ato lokna, jam zgjidhur në mes, është shpirt, vonë je tu folu, du pak ma herët me fol, veç jam zgjidh. Për këtë vit Miss Kosovën e ki këtu përballë. Për vitin tjetër, nashta, për vitin tjetër, për vitin tjetër, nashta nga skandalet që i bën këtu, mund është me përfaqësu dhe ti. Shkrije buzën sipër. Shkrije. Po. Shkrije, unë jam naturale, zemër, nuk kam asgjë të bërë në fytyrë. Nuk kam asgjë, jam 26 vjeçe dhe nuk kam bërë asgjë në fytyrë. Jo si puna jote dhe je shpallur trofe, vllai madh asnjë trofe për në S'ke që ka, s'ke që ka me bën ai gjë, s'ke që ka. Unë nuk e kam mohu asnjëherë, s'e kam mohu asnjëherë. Po mirë, po mirë, komplet e bërë me e mendon ti, e mendon ti. Për mua është kompliment, je tu ma dhënë një kompliment, je tu ma dhënë një kompliment. Po, vazhdo, vazhdo. Vazhdo, vazhdo. Vazhdo, vazhdo. Vazhdo se t'erdhi Kejsi, tash në krah t'Kejsit ti vazhdon më shumë. Vazhdo, vazhdo. Ti je zero, zemra, ti je zero. Nashta, jam tu ra nivel tani me u mirë me ty. Lorna. Miss Filari. Zemën. Hajde, nxirri pak jashtë, nashta bën ai skandal edhe vazhdon në Big Brother. Po ti dhe me bikini Në atë mënyrë, në atë mënyrë, në atë mënyrë ishte vazhdimësinë ti. Unë bikini dal. Po, sigurisht që del me bikini, se kam për turp. Nuk bëj të paku si ajo, që na bën sikur është për turp të dalësh me është për turp të dalësh me bikini. Si që ke dalë ti, zemra, për turp është, aty mos e ke dert, aty mos e ke dert, aty nuk e lun topi, aty topi se lun. Kanë 4 Me qa lashti që po vjen këtu dhe po na tregon neve botoksin. Po ishte 6 vjeç me biznes. Me Lorën nisin me mua. Do në ngjet. Ndoshta e mësu ti me t'i blej gjërat në jetë, edhe duket që s'kur i din gjithë. Ndoshta e mësu, se çka vila se babi martum. Kujdes. Po, Kujdes mos e represent yourself. Po, faleminderit Zotit. Po, Ik te gjyshi, ik te gjyshi. Kujdes mos e represent yourself. O Selin, o Selin. Në u qua jo në këmbë, dush me ngrit kokën me e pa. Aq je. Si e kaq, ajo është 3 metra. A kupton? Kjo është diferenca. Po, shfak. Në atë meru. Si s'vjen zori, është vajza vajzës. Pozicion ashtu e. Vajza vajzës. Po, vetëm ti mos Vajza fol për vajzës, a kupton? Edhe thu ti llumi. Ti nga llumi ke dal, ke dal, hyrë këtu do të zbresësh prapë në llum. A ti të beni do anko. Merr tre. Po s'ke faj. Cili